Asalamu alaikum, përshëndetje të ndëruar dëgjues të radios Dituria Islame. Përshëndetje të gjithë juve që ndiqni në këtë çaste. Jemi në transmetim të drejtë për drejtë në radio dituriaislame.com dhe edhe sonte tashmë si çdo të martë do të jemi në transmetim me të nderuarin Magjistër Ermal Bega, me të cilin i realizojmë për të marrëve tash e tutje do të thotë që do të jetë e treta javë sonte që jemi bashkë dhe do të jemi edhe më tutje në çdo të hënë të fillim javës. E përshëndesim me mirëseardhje dhe i dëshirojmë një emision të mbar edhe sonte të nderuarit Ermal. Faleminderit dhe mirëse gjithë ardhni. Nderuar. Faleminderit edhe juve, ju dëgjues pra të radios Dituria Islame, patjetër ju ftojmë të bëni pjesë e programit duke marrë pjesë me pyetjet tuaja, të cilat mund t'i shkruani në +383 44 88 698 në Viber, WhatsApp dhe në gjithë rrjetet të tjera. Njëkohësisht mund të vini edhe në Skype dhe adresa është Radio Dituria Islame. E sonte temë për të cilën do të fokusohemi në këtë emision të sontëm, pra është kontributi i shqiptarëve në studimet orientale. Këtë temë do ta diskutojmë bashkë në këtë emision të nderuar miq, të nderuar dëgjues të radios Dituria Islame, prandaj juve ju ftojmë që përqendrimin e pyetjeve kryesisht ta bëni rreth kësaj teme, por pse jo edhe rreth përgjithsisht orientalistikës mund të bëni pyetje dhe do të tentojmë që të marrim përgjigje në pjesën e dytë të programit, ndërkohë për këtë pjesë të parë ne i kalojmë fjalën Ermalit për të nisur këtë ligjerim të këtij emisioni. Më pas kthehemi erpasherë edhe me pyetje nga studio dhe me pyetjet tuaja dëgjuesdashur. Përshëndes dhe njëherë juve nderuar dhe dëgjuesit e radios Dituria Islame. Faleminderit. Dhe siç përmendet dhe ju, tema për të cilën mendova të diskutojmë sot në lidhje me çështjen e studimeve orientale është kontributi i shqiptarëve në studimet orientale, dhe për ta trajtuar më qartë do të bëhet fjalë për disa nga historiku i kontributit të studiuesve shqiptar, të cilët kanë dhënë kontribute në gjuhën shqipe, por pse jo edhe në gjuhë të tjera orientale, dhe gjatë kontributet tyre deri më sot. Më qartë, për ta nisur, do të thoya se kontributi i shqiptarëve në studimet orientale ka një historik shumë të gjatë, duke nisur nga studimet orientale në kohën e qytetërimit Osmano-Islam, ose në kohën e Sultanatit Osman, ose të Shtetit Osman, kur shumë prej muslimanëve të cilët e pranuan Islamin si fe me vetdëshirë, vendosën që të mësojnë dhe gjuhën osmane, krahas gjuhës arabe edhe gjuhës perse, gjuhë të cilat ishin sipas kryesore të Shtetit Osman, dhe për të ndarë në disa grupe të tjera, gjuha arabe ka qenë gjuhë e sistemit ose jetesës fetare islame të bashkisë muslimane të Shtetit Osman, ndërkohë gjuha perse është njohur si gjuhë e letërsisë dhe artit, do të thotë vargjet më të njohura janë thurë në gjuhën perse në gjatë Shtetit Osman, dhe për gjuhën turke osmane, e cila në vetvete është një përzierje e tre gjuhëve, gjuhës arabe, perse dhe asaj turke, e cila relativisht mund thuhet ajo çfarë zgjendur në ato popull në atë kohë. Sepse gjuha osmane nuk ka qenë një gjuhë turke, edhe pse quhet si gjuha turke osmane, por ndërkohë dihet shumë mirë se gjuha osmane, 60% të fjalëve të saj, burimore të saj, ose të fjalorit të saj, e ka pasur në origjinë arabe dhe perse. Pra, gjuha turke
40% ka në sa gjene në për libra po flas, 40% kanë qenë fjalë të burimit turk, të cilat kanë ekzistuar në rajonin e Azisë së Mesme. Gjashtu e në Iran ose në Azerbajxhan e ajo zonë. Për të arritur tek shqiptarët, të cilët mësuan këto gjuhën arabe, turke dhe perse, gjuhën arabe si gjuhë e fesë, do thotë e faljes namazit ose agjërimit ose lutjeve të tjera, gjuhën osmane mësuan për shkak të sistemit ligjor në shtetin osman, ku dhe gjuhën perse mësuan për të shprehur veten e tyre në letërsinë perse nëpërmjet fjalëformimit dhe ndarjeve poetike të gjuhën perse, ose beteve ndryshe, ose gazeleve, do thotë janë grupe të letërsisë orientale, disa nga grupet e tyre. Dhe shqiptarët, për ta prezantuar veten më mirë, u detyruan, por e shprehën dëshirën që ta mësojnë këto gjuhë orientale për të shprehur vetveten më shumë. Dhe kontributi i shqiptarëve duhet nisur nga kjo kohë për mendimin tim, do thotë në studimet orientale. Më qartë, kur shqiptarët nuk kishin një alfabet të vetën si që kemi sot alfabetin latin, nuk kishin një fjalëformim të mirë fill të gjuhës shqipe dhe një njohje të qartë ose të vendosur në binar të gjuhës shqipe, atëherë nëpërmjet gjuhëve orientale, arabisht, osmanisht dhe persisht, ata shprehin dhe gjuhën e tyre, për cilën do të flas pak më vonë në veçantë për këtë çështje. Dhe këtu mund të nisim për shembull me punimet e Jaja Bej Dukagjinit, i cili rrjedh nga familja e Dukagjinasve, mos gabojmë ka qenë nga familja e Skënderbeut, udhëheqësit ton kombëtar që njihet, dhe ai i cili e mësoi gjuhën arabe dhe gjuhën osmane, ku njihet nga veprat e parë që ai ka shkruar në gjuhën shqipe, por edhe gjuhën osmane, por me alfabetin arab. Dhe pastaj kemi shumë poetë të tjerë, të cilët janë përmendur në 2 libra që unë po i përmend këtu. Është libri Shqiptarët në Perandërinë Osmane, në gjuhën shqipe ky libër, ku përmenden shumë prej emrave që kanë dhënë kontribute në gjuhën dhe letërsinë osmane, pse jo edhe arabe dhe perse, nëpërmjet shkrimit të librave dhe poezive të ndryshme. Për të ardhur më vonë në kohët le të themi moderne, nis periudha e Sami Frashit dhe Naim Frashit dhe Adil Frashit, ose vëllezër Frashëri, nga Frashëri i kolonjës të Shqipërisë, të cilët me njohjet e tyre dhe vlerësimet e tyre lartëpamse dhe njohjen e shumë gjuhëve të ndryshme, përveç gjuhës arabe, turke, arabe, osmane dhe perse, ata njihen dhe gjuhë të ndryshme të perëndimit. Si Sami Frashi fliste në mënyrë të përkryer gjuhën frenge ose frëngjishtën. Dhe nga kontribuet e Sami Frashit këtu në lidhje me studimet orientale, janë dhe fjalorët e tij shumë të njohur, jo vetëm për shqiptarët, por dhe për vetë osmanët dhe për vetë arabët dhe për vetë persianët, janë. Këtu do të përmendja 2 fjalorë të shkruar nga Sami Frashi, ku njëri quhet Kamus al-Alam, që do të thotë fjallori i diturive shkencore, dhe fjallori Kamus turki, fjallori turqisht, të cilin e shkruajti me shkronja osmane, por i cili shpreh dhe tregon mbi fjalët turke dhe kuptimin e tyre etimologjik në gjuhën turke. Mos harrojmë pastaj librat e ndryshëm që vetë Samiu edhe përktheu, ose vetë Naimi Frashëri shkroi dhe përktheu, dhe këtu është e veçantë për të përmendur sepse Naim Frashi librin e tij Ëndërrimet, të cilin e kemi në gjuhën shqipe,
fillimisht ai e ka shkruar në gjuhën perse, nuk e ka shkruar në shqip. Por më vonë vetë ai, nëse nuk jam gabim, e ka përkthyer në gjuhën shqipe dhe është botuar shumë më pas është botuar në shqip, që kemi ne edhe sot e kësaj dite. Do thotë vepra e tij origjinale gjenden momentalisht në Bibliotekën Kombëtare të Teheranit, ku njihet si kontribut për gjuhën perse. Pastaj mos harrojmë dhe kontributin e në gjuhët orientale dhe studimet orientale dhe të shqiptarëve në shekullin e 18 dhe në 17-18, roli i betexhinëve ose ndryshe alhamjada shqiptare. Çfarë bën këta shqiptarët e asaj kohe në fushën e kontributit të studimeve orientale? Shumë shqiptarë, sidomos nga jugu i Shqipërisë, e theksojnë nga jugu i Shqipërisë, sepse në ato kohë të Shtetit Osman, shqiptarët e Shqipërisë kanë pasur një rol më të madh se sa shqiptarët e Veriut në përgjithësi. Dhe shqiptarët e Shqipërisë, kryesisht Berati dhe Elbasani, ata kanë pasur në gjakun e tyre, në kulturën e tyre si popull, kanë pasur krijimin e poezive. Dhe ata kishin për detyrë, njësoj si arabët e hershëm, që të shprehenin poezi të menjëhershme duke qëndruar me dikë në tavolinë, ose për një kafe, ose në mbledhje të ndryshme shoqërore të asaj kohe, dhe kishin për detyrë të krijonin poezi në gjuhën osmane, ose arabe, ose perse. Dhe më e bukura, ata kishin mundësi të krijonin dhe krijimtarinë e tyre e kishin dhe në gjuhën shqipe, por siç e përmenda alhamjada ose betexhit konsiderohet periudha e letërsisë shqipe ku shqiptarët flisnin shqipen, por nuk e shkruanin me alfabetin latin që kemi sot, dhe u shkruante me alfabetin arab, që përmendin persian, që përdorin arabët, persianët, urdut në Pakistan e tjerë, edhe osmanët. Dhe ata e shkruanin shqipen me shkruajnë arabe, që nuk e merrte vesh një arab, nuk e merrte vesh një osman, nuk e merrte vesh një iranian ose persian. Dhe kjo është një pasuri e gjuhës shqipe, të cilët orientalistët duhet të zbulojnë, sepse është fatkeqësi për mendimin tim që edhe në katedrat e Prishtinës dhe të Tetovës, të orientalistikës, nuk flitet për këtë çështje, që kontributi që kemi neve si shqiptar gjatë historisë sonë, dhe është një nga bazat më të forta të ruajtjes së trashëgimisë orientale në veçantë, po dhe të ruajtjes së lirësisë shqipe në përgjithësi. Do thotë, ajo periudhë kur ne kemi ekzistuar në Shtetin Osman, në shekullin kryesisht të 17 dhe 18, shqiptarët krijonin poezi dhe letërsi edhe nëpërmjet eseve, por e shkruanin në gjuhën arabe. Kjo është një veçanti. Është një arkivistik dhe është një bibliotek shumë e rëndësishme që duhet studiuar. Pastaj, mos harrojmë dhe kontributin e letrarëve shqiptar në botën arabe, ku këtu do të veçoj kryesisht Sirinë dhe Egjiptin. Në Siri ka pasur në shekullin e 19 dhe deri në gjysmën e shekullit të 20, ka pasur edhe shkolla veçanta, më qartë klasa të veçanta, dhe përmësime e gjuhës shqipe, atë shqipe që flitet në atë kohë, sigurisht duke shkruar me alfabetin e kohës që ishte alfabeti osman, ose alfabeti me shkronja arabe. Dhe sepse ai ishte më i përshtatshëm për shqiptarët e asaj kohe, ai u duk më i përshtatshëm. Ndërkohë, siç përmenda dhe Sirinë ose Damasku, më kryesisht që ka pasur shkolla të veçanta të arnautëve aty ose të shqiptarëve, nuk duhet të harrojmë dhe kontributin e shkollës shqipe në thojza shkollës shqipe, sepse ishin shqiptarët e Egjiptit, të cilët ishin të mbrojtur nga shqiptare e Egjiptit, e si sundoi
Egjiptin për 150 vjet, prej Muhamet Ali Pashës. Në këtë kohë, njihen letrarat e njohur të shekullit 19 kryesisht deri nga fillimi i shekullit 20 në Egjipt ku botonin libra të tërë të letërsisë shqipe, por me gjuhën osmane. Ka pasur ortodoks, ka pasur dhe musliman në Egjipt, të cilët ka pasur krishterë flasë dhe musliman, të cilët krijonin në gjuhën shqipe dhe trashëgojnë atë nëpërmjet botimeve dhe transmetimit gojor, oral. Do të poezi dhe letërsinë e tyre që krijonin. Një rol të veçantë në përgjithësi, siç përmendet Dr. Muhamet Mufaku në librin e tij Lidhjet letrare shqiptare-arabe, një rol të madh, këtë ka përmendur dhe një profesor tjetër në Prishtinë, Naat Krasniqi, osmanolog, ka përmendur se një rol të madh kanë luajtur dhe teqet në përtroje shqiptare, ku nëpërmjet poezive të tyre brenda në teqe, ata kanë ruajtur dhe kanë krijuar letërsinë shqipe me shkronja arabe, dhe kjo është një kontribut shumë i madh sërish në fushën e studimeve orientale. Për të ardhur më vonë në kohët e sotme ose në shekullin në cilin ne po jetojmë, në shekullin e 20 më qartë të 21 të kalendarit gregorian, një rëndësi të madhe kanë pasur dhe fillimet e para të përhapjes së gjuhës shqipe me alfabet latin. Ku do të bëjmë një hyrje bazat kryesore të kontributit të shqiptarëve në studimet orientale janë që nga shteti Osman, ku shqiptarët mësuan gjuhën arabe, perse dhe osmane, dhe krijuan jo vetëm në atë gjuhë osmane, por krijuan dhe gjuhë të tjera, siç e persisha që përmenda, por krijuan dhe në gjuhën shqipe të folur me alfabetin arab. Duke vazhduar deri në shekullin e 18 dhe 19 dhe kontribuet e fundit të shekullit 20 dhe 21 janë për shembull në kohën e mbretërisë së Zogut, mbretërisë shqiptare të Zogut në Shqipëri, ku gjatë asaj kohe kemi shumë personalitete shqiptare të cilët kanë dhënë kontribue shumë të mëdha në studimet orientale. Këtu do të përmendja Naim Frashërin, në shekullin 19 dhe 20, Naim Frashërin, i cili me tehajulatin ose ndërrimet ose Sami Frashëri me veprat e tij në osmanisht, duke shkruar, jo vetëm duke shkruar shqipen në alfabet osman, por duke krijuar në gjuhët orientale, por ishte shqiptar. Siç i kemi edhe sot shumë shqiptar që japin kontribuën në letërsi të huaja, italisht ose anglisht ose gjermanisht, në atë kohë të periudhës, të kohës që kanë ekzistuar, kanë dhënë kontribuet të tilla. Për të vazhduar, siç përmendën i nderuar vëllezër, në kohën e shekullit 20, kur në kohën e mbretërisë Zog, pati shumë botime, kryesisht letërsi nga letërsia arabe të përkthyer, nga pastaj kemi dhe autor shqip edhe nga letërsia perse të përkthyer, pastaj kemi dhe autor shqiptar, të cilët kanë shkruar dhe në gjuhën arabe dhe në gjuhën perse. Këtu do të përmendja një shkencëtar studiues orientalist, që është Vexhi Buaraja, i ndjerë, i cili përveç gjuhëve orientale që flisen edhe në familje edhe në shoqëri, për shkak të studimeve që bënte, i cili ishte nga Berati, ai kishte për detyrë të krijonte dhe poezi, siç e përmenda edhe më herë që Berati dhe Elbasani janë njohur për krijues të tillë në gjuhët shqipe të folur por me alfabet arab, por edhe në të krijuar në gjuhën osmane, krijime në gjuhën të shkruar flas. Dhe Vexhi Buaraja, përveç që fliste gjuhën perse, arabe dhe osmane, ai i zotëri kishte për detyrë që të bënte studime të letërsisë perse kryesisht,
të përkthimet të saj në gjuhën shqipe. Si për shembull një vepra e tij të njohura botorisht, Shahnameja e Fideusit, poetit epik më të madh persian, si dhe përkthimi i veprës kolosale të Sadi Shirazit, Gjulistanit dhe Bostanit, të cilën e kemi në Shqip. Këto të dyja i ka përkthyer nga gjuha perse direkt në gjuhën shqipe, kur thotë e kësaj dite, ato ekzistojnë të pavdekura në lërsinë shqipe dhe është një kontribut shumë i madh në fushën studime orientale për ruajtjen dhe studimin e kësaj fushë studime. Pastaj, një personalitet tjetër do të përmendja Hafiz Ali Koçën, me të cilin unë për vitesh jam marrë me jetën e tij, jam marrë me botimin e tij, jam marrë me ribotimin e veprave të tij, ku ndër kontribuet më të mëdha të tij, përveç se janë disa dëshkrime të pabutuara kur, në të cilat është marrë më shumti në sa unë di një nga stërnipat e tij, por nuk kam dhënë diçka drejt deri tani, por Hafiz Ali Koça nëpërmjet fillimisht, nëpërmjet përkthimeve të veprave kolosale nga gjuha perse, siç janë Rubaiyati ose Rubaiyat e Umer Khayyamit, e cila ka qenë dhe një kritik në Fanolit, përkthimet të Prishtit Janoli, përveç kritikës që i ka bërë, ky e ka përkthyer direkt nga persishtja, nga gjuha perse, për të kundërvënë përkthimet të Fanolit, për shkak se ai e ka përkthyer nga anglishtja dhe jo me kuptimin e saktë të librit, por duke nënshuar në fakt dhe vetë autorin siç është Umer Khayyami. Ndërkohë Hafizi, për shkak të njohurive dhe kulturës që kishte, i bëri një përkthim originalit persisht për ta sjellë në shqip dhe unë e kam ribotuar për herë të parë në 2006 në Tiranë, që edhe studiuesit e tjerë ta kuptojnë që ekziston dhe një dallim i tillë. Përveç saj ka përkthyer dhe gjithashtu Gjulistanin dhe Bostanin, po nga persishtja, siç i ka përkthyer dhe Bexhi Boraja, edhe por nuk është bërë i njohur siç është bërë përkthimi i Gjulistanit dhe Bostanit nga Bexhi Boraja. Të tillë studiues që kanë dhënë kontribut sërish në fushën e studimeve orientale kanë qenë edhe doktor Hasan Kaleshi nga Kërçova, poeci ka jetuar për shumë kohë në Prishtinë dhe ka qenë themeluesi i studimeve orientale në katedrën në Universitetin e Prishtinës, katedra orientalistike, ku ka qenë një njohës shumë i njohur i shumë gjuhëve orientale, arabisht, turqisht dhe persisht që ka njohur, por ka njohur dhe shumë gjuhë perëndimore të tjera, të cilëve i kanë dhënë një bagazh njohurish shumë të mëdha si shqiptar dhe për fushën e studimeve orientale. Një kontribut tjetër të madh kanë dhënë dhe studiues të mëdhenj edhe gjatë sistemit famkeq komunist në Shqipëri, kanë dhënë studiues shumë të mëdhenj të osmanishtes dhe të dëshkrimeve orientale, siç kanë qenë Selami Pula, ka qenë për momentin nuk po më kujton shumë emra, por ka qenë një nga ata, ka qenë profesor Selami Pula, i cili është marrë me dëshkrimet osmane dhe arabe në arkivin e shtetit. Kemi pastaj dhe në kohët moderne përtar, kemi profesorat e njohur për shumë vitesh nga Prishtina, siç janë doktor Fetim Ediu, i cili është marrë shumë me lehtësim arabe për shumë vitesh dhe ka përkthyer. Janë dhe disa kontribute nga profesorët e tjerë të orientalistikës në Prishtinë, dhe edhe nga indjeri doktor Mehdi Polisi, i cili ka dhënë dhe ai shumë kontribute nga lirësia turke kryesisht, dhe është marrë me përkthimin e veprave osmanisht të Sami Frashit në veçantë. Ka qenë një dashamies shumë i madh i Sami Frashit, dhe duke qenë se Sami Frashi është marrë me botime në gjuhën shqipe, por edhe në gjuhën osmane, profesori është marrë me dëshkrimet e tij dhe i ka bërë një përkthim nga osmanisha veprave të Sami Frashit, dhe i ka sjellë në gjuhën shqipe të sotme, që të bëhet më i pranueshëm dhe më i lexueshëm nga lexuesi ynë shqiptar i sotëm. Kontribuet të veçanta të tjera do të përmendja dhe nga kontribuet e doktor Dritan Egros në Tiranë,
i cili është një osmanolog nga osmanologët e veçantë, por ai ka dhënë disa kontribue nëpërmjet botimit të librave, kryesisht artikujve të ndryshëm. Kontribue të tjera kanë dhënë dhe studiosit e rinj nga Kosova dhe nga Shqipëria, këtu do të përmend Ermal Nuria nga Tirana, edhe Agron Islami nga Kosova, kemi Maad Osmani, kemi doktore Shatixha Ahmetin, të cilët kanë dhënë kontribute, flas nga rinia, kontribute në fushën e studimeve orientale në gjuhën shqipe. Për ta përmbyllur pak a shumë diskutimin tim për sot, nderuar Adnin dhe nderuar dëgjues të radios, kontribuet e studimeve orientale në gjuhën shqipe në përfshirje do të përmendja që kanë nisur nëpërmjet studimit të letësive të popujve oriental dhe thirrjes së tyre në gjuhën shqipe. Kjo është një nga kontribuet. Pastaj, kontributi tjetër është krijimi në gjuhët orientale. Kjo është për studiuesit, do thotë të krijosh në një gjuhë tjetër të huaj nuk është punë e lehtë. Sepse edhe sot e kësaj dite pak janë edhe shqiptarë që të cilët japin kontribute në lidhje me shprehjen ose të shprehur të tyre në gjuhët perëndimore, edhe gjëra të shumë. Por në gjuhët orientale ne kemi pas shumë në ato kohë ku qoftë nëpërmjet krijimeve, si për shembull Hafiz Ali Koça, përveç librave të përkthyer që përmenda më herët, ai ka bërë dhe përkthime të ai ka shkruar dhe shkrime origjinale në osmanisht dhe persisht, të cilat ja dërgonte shteti osman, ja dërgonte në Stamboll, gazeta në Stamboll dhe në Tiranë, ku i fliste për gjendjen e vështirë dhe trënd ekonomike, politike dhe arsimore të popullit shqiptar dhe kërkon ndihmë nga ato popull. Do thotë të krijosh në një gjuhë të huaj orientale, duke qenë shqiptar, duke qenë pjesë e Ballkanit dhe Europës, duke njohur gjuhët orientale duke shprehur në atë gjuhë, ishte një fat dhe një rastësi që nuk mund të gjenë sot. Ne kemi shumë vështirë sot për gjetur dhe studiues të ndryshëm nga gjuha arabe, turke ose perse, të cilët janë të aftë dhe të gatshëm që të shprehin veten e tyre në ato gjuhë. Do thotë ajo periudhë e arte këtyre studiuesve të lartë në të këtyre gjuhëve, besoj se është shumë e vështirë për të zbatuar në këto kohë, mbase për shumë arsye të ndryshme, por besoj është shumë e vështirë. Dhe për ta përmbyllur që mos harrojmë dhe kontributin e madh të shqiptarëve të ndryshëm dje edhe sot në lidhje me çështje fetare, ku shumë studiues dhe hoxhallar e dietar të mëdhenj musliman shqiptar troje tonën kanë dhënë kontributin e tyre të përkthimit të Kuranit, të librit të shenjtë të muslimanëve, si dhe haditheve ose thënieve të profetit Muhammed, të cilat i kanë përkthyer nga gjuha arabe në gjuhën shqipe. Dhe kjo është një kontribut më të mëdha, jo vetëm për bashkinë muslimane shqiptare, por edhe për bashkëshqiptarinë, për ata që janë studiues për të ditur mbi Kuranin, çfarë është Kurani, dhe për ta kuptuar më së miri në gjuhën shqipe. Dhe pa kontribuar të ndryshme të studiuesve orientalistë, për shembull si Hasan Nai ose doktor Fethi Mediu, ose Hafiz Ibrahim Dalliu, i cili është nga të parë që ka përkthyer Kuranin, ose Naim Frashë vetë që ka përkthyer Kuranin në arabisht, ose për shembull Hafiz Sherif Ahmeti, dhe të hoxhallar të tillë, patjetër duhet ta njihnin mirë gjuhën arabe për të arritur në atë grad ose në atë nivel të cilin ne kemi të Kuranin në gjuhën shqipe. Dhe për mendimin tim është një nga kontribuet më të mëdha të cilat janë dhënë për bashkinë shqiptare në përgjithësi dhe komunitetin musliman në veçantë në fushën e studimeve orientale. Do thotë përveç librave fetar të cilat janë përkthyer nga gjuha arabe, e përmenda dhe
letërsitë e ndryshme nga orientale, nga gjuha perse dhe arabe kryesisht, por edhe osmane, që janë përkthyer në gjuhën shqipe dhe janë një kontribut shumë i madh për letërsinë shqipe, e cila duhet të përmendi këto kontribute të dhëna dhe nga studiues të tillë në lidhje me studimet orientale. Do të thotë, në letërsinë shqipe ne na mungojnë shumë studime të tilla, në letërsinë shqipe nuk mësohet shumë për kontributin e studimeve, kontributin e shqiptarëve në studimet orientale në gjuhën, nga studimet orientale në gjuhën shqipe. Do të thotë, shqiptarët nuk kanë një njohuri të përgjithshme në lidhje me çfarë kontributi kanë dhënë këta studiues orientalistë ose qoftë edhe xhallar, të cilët kanë njohur gjuhët orientale, nuk kemi njohuri të përgjithshme mbi kontributit e tyre në gjuhën shqipe, qoftë edhe në gjuhët e atyre popujve. Prandaj mendoj sërish që duhet të jepet shumësi në dy katedrat e orientalistësisë në Prishtinë dhe këto, njohjes së mirë të gjuhëve orientale dhe mundësisë së kontributit nga ato gjuhë, qoftë nëpërmjet përkthimeve në gjuhën shqipe prej atyre gjuhëve orientale, do të përfshi arabishtën, turqishtën dhe persishtën, qoftë edhe nëpërmjet krijimit të vetë shqiptarëve në gjuhët orientale. Do thotë, është një rrugë e përbashkët për të shprehur në gjuhën orientale dhe për të na sjellë botime të letërsisë orientale në gjuhën shqipe. Faleminderit. Falenderoj edhe unë, patjetër për këtë pjesë të parë të programit dhe për këtë shpjegim në detaje edhe në detaje shumë të rëndësishme të këtij aktualiteti të kryesisht të atyre shqiptarëve, jo kryesisht, por përgjithsisht të atyre shqiptarëve të cilët kanë qenë kontribues të mëdhaj të studimeve orientale. Ndërsa ne do të nisim me leximin e pyetjeve të dëgjuesve tonë, pyetje të cilat kanë arritur në program dhe do të tentojmë që t'ju japim përgjigje edhe atyre pyetjeve të cilat janë dërguar nga dëgjuesit e radios. Pyetja e parë që do të nis këtë program, do të përshëndetje, mirëmbrëma juve në studio, po ashtu dhe profesorin e nderuar që keni në emision, edhe deshta të pyes, thot shumë bukur dhe shumë në detaje i spjeguat pikërisht ata që kanë qenë kontribuesit shqiptar të kohërave të mëhershme, por të epokës sonë ose kohëve moderne, a ka studiues të cilët mund t'i veçojmë edhe të cilët vazhdojnë ta bëjnë punën e tyre me zell, sikur se edhe ata në të kaluarën? Është një pyetje shumë bukur dhe falenderoj pyetësin për këtë pyetje, sepse është shumë rëndësishme që ato kontribuojnë që neve mundova të shpjegoj pak në të bashkëbisedim, ato kontribute dhe kontribues të cilët i kemi pasur më herë, a kemi të tillë sot si ata? Për ta me një fjalë, me një përgjigje të shkurtër, unë do të them që nuk kemi si ata. Sepse më herë studiuesit e tillë kanë njohur shumë gjuhë, siç e përmenda, përveç gjuhëve orientale, ata kanë qenë të pajisur me një dituri të gjithanshme edhe me gjuhën dhe me qytetrimin të ndihmuar. Këtu rasti i mëhershëm i Sami Frashit që përmenda, ku ka njohur përveç gjuhës arabe, turke dhe osmane, që ka pasur një oqean të madh të burimit të studimeve orientale, të gjuhëve orientale. Ai ka njohur dhe frëngjishtën, e cila për kohën ishte lingua franca që njihet në studime, gjuha franceze, frënge, dhe ka qenë një njohës aty ku ka shkuar edhe në frëngjisht e ka shprehur vetë edhe në frëngjisht. Pastaj kemi rastin e doktor Hasan Kaleshit, i cili ishte themeluesi i katedrës orientalistikës. Ai përveç gjuhëve arabe, arabisht, turqisht dhe persisht, me sa di ka njohur edhe persishtën, ai ishte i aftë të flisë edhe në gjuhë të tjera të perëndimit, frëngjisht, italisht, anglisht e tjera. Mos gabojmë, ka njohur mbi 7 gjuhë. Dhe
Për të arritur në këto grada, në kohët e sotme është një fatkeqësi sepse nuk mund të kemi të tillë njerëz. Këtë mund ta shohim shumë thjesht dhe shumë kollaj. Mund ta shohim në katedrat e studimeve orientale në Prishtinë dhe në Tetov, ku e kam përmendur një nga temat më herët, fatkeqësisht studentët atje nuk janë të aftë që të mësojnë dhe gjuhën arabe dhe turke siç duhet. Ka mundësi të ndryshme, ka mangësi të ndryshme, për shembull për shkak të pedagogjisë mosndëmjes, e cila mund të konsiderohet e dobët. Ka arsye që studentët vetë nuk janë të aftë të mësojnë. Ka shumë arsye. Por dua të them, rolin atyre profesorëve dhe dietarëve të mëhershëm shqiptar të studiosve nuk mund ta arrijnë. Për shembull, unë do të përmendja disa emra për të dalë sërish tek përgjigja e pyetësit. Do të përmendja disa emra në trojë shqiptare, të cilët përveç se njohin edhe gjuhë orientale, njohin dhe gjuhë të perëndimit, ku mund ta shprehin dhe veten. Këtu të përmendja për kohët moderne, për shembull, do të ishte Dritan Egro nga Tirana, doktor Dritan Egro, i cili, siç e përmenda më herët, është osmanolog, por një zotëria edhe gjuhën italiane, anglishtën e tjerë, edhe turqishtën një mirë dhe osmanishten një mirë, dhe njerëz të tillë, të cilët kanë kontribuar dhe me dokumente, me të shkrime, janë të veçantë. E njëjta mund të përmendet edhe për doktor Fetim Medioni, se i ka dhënë kontribuar në galesia arabe për shumë vite. E një arabishtën, e vetë turqishtën, por ka një mangësi edhe këta profesora që nuk janë të aftë, nuk kanë bagazh të njohurive të gjuhëve perëndimore. Mund të jetë një mangësi, por mund të jetë shumë e dobishme, mendoj, që duke njohur qytetrimin dhe kulturën dhe gjuhët orientale dhe rrethinën orientale, dhe duhet ta përshtatin në ambientin ku ne jetojmë në mes të Europës dhe Ballkanit. Dhe ka të tjerë, mund përmend doktor Edvin Cami nga Tirana, i cili është bashkëpunëtor i organizatës që unë drejtoj në Tiranë, i cili njeh mbi 7 gjuhë, e njeh turqishtën, e njeh gjermanishtën e tjerë, por ai nuk mund quhet orientalist sepse nuk, përveç gjuhës turke, që ka përkthyer disa libra nga lesia turke, ai nuk është njohës i gjuhës arabe dhe perse, pavarësisht se mund të flasë pak për shefin e vet. Dhe mendoj, për t'i përgjigjer më qartë në mënyrë të ndryshme pyetësit, që për të qenë një orientalist që mund të japin punë me zell, siç kanë qenë më herë, Hafiz Ali Koça, Hafiz Ibn Andaliu, Hafiz Abdullah Zemlaku, doktor Hasan Kaleshi, Bexhib Buaraja, Ferit Vokopola. Si këta studios që kemi pas më herë dhe kanë qenë multi ose me njohje të përgjithshme të gjuhëve orientale, perëndimore, lehtësive orientale dhe lehtësive perëndimore, është shumë e vështirë që gjehen në këtë kohë. Mund të jenë disa kontribute të disa studiosve, por edhe ato nuk janë të mirëfillta sepse mendoj që janë vetëm në një aspekt për aq sa ata e ndjejnë veten të aftë dhe nuk janë të përgjithshëm në kulturë të përgjithshme. Mirë, por ti bashkangjitur kësaj pyetje të dëgjuesit të parë, sot rrjedhimisht nëse ndalemi dhe e analizojnë, a ekzistojnë kushtet më të mira për të qenë më profesional në këtë drejtim për gjithë ata që dëshirojnë të studiojnë, duke e pas parasysh gjithmonë zhvillimet teknologjike dhe arritjen më të shpejtë tek njohuritë për këto gjuhë që ju po cekni, njëkohësisht edhe për të gjetur literaturën edhe qasjen më të lehtë në studime orientale kryesisht me që jemi në këtë temë. Absolutisht, po i nderuar Avni, mendoj që kushtet sot janë shumë më të mira, edhe kjo është për të vënë
për të sqaruar, sepse në ato kushte të cilat kanë ekzistuar më herë, që nuk kanë pas internet, nuk kanë pas as profesorë që duhet të mësonin, do të thotë kanë shkuar diku larg me shumë mundime dhe për të kërkuar diturinë. Do të thotë ato kushte që i kanë pasur ata kanë qenë me vullnet dhe me vetë dëshirë dhe me gjithë mendjen që ne kemi një qëllim, duam të studiojmë diçka, duam t'i marrim ato njohuri, duam t'i transmetojmë te populli ynë ato njohuri, dhe kanë vendosur. Ndërkohë sot, me gjithë shumë vështirësi, ndërkohë sot i kemi të gjitha kushtet. Nuk është fjala vetëm për të ndjekur një fakultet orientalistikës për shembull, por do të thotë që gjuhët orientale mund mësohen dhe në mënyrë autodidakte. Nëse e përmenda më herë që në 2 katedra mund të jetë e vështirë që të mësohen gjuhët orientale dhe student mos dalin nga ato fakultete të pjekur me gjuhën dhe kulturën dhe letërsitë orientale, minimalja ke mundësinë nëpërmjet audios. Unë mund të prezantoj për shembull mundësinë audio për mësimin e gjuhës arabe, turke dhe perse. Do të thotë janë falas dhe mund të gjehen kudo në internet dhe në YouTube. Por te neve mendoj na mungon dëshira, mund të jetë një arsye e madhe ndërrohet që dëshira për të studiuar dhe sakrifikuar për diçka, neve sot mendoj se na mungon. Neve mendojmë se kemi teknologjinë, edhe realisht e kemi teknologjinë, i kemi të gjitha mundësitë për transmetuar, ka shumë institucione nga bota e lindjes, nga lindja islame, nga Orienti, nga lindja e mesme, ka shumë botime dhe prodhime të në mënyrë audio dhe vizive, televizive, të videove dhe audiove për mësime i gjuhëve arabe, turke dhe perse, ka me qindra institute që merren me këtë punë. Por mendoj që neve na mungon vullneti dhe dëshira për të qenë studiues të mirëfillt. Do thotë, ka shumë arsye, njëra është robotizimi i teknologjisë, nëpërmjet teknologjisë ne jemi robotizuar, do thotë që duhet merremi me celularin, me telefon mobil, ose merremi me internetin, mendojmë se është njohuri, por në fakt është vetëm një informacion që marrim nga bota. Por për të futur më qartë, mund të gjenden audio dhe video për mësuar gjuhën orientale më lehtë dhe për kontribuar nëpërmjet kësaj forme, për kontribuar dhe në përkthimin e djathësisë orientale në gjuhën shqipe, ose dhe të shprehurit neve si shqiptar në gjuhët orientale. Kuptoj. Mirë, nëse ndalemi edhe e analizojmë në përgjithësi në historinë e popujve të ndryshëm, me që jemi në fakt tek shqiptarët fokusuar, por mbase mund të jetë një informacion që mund të na hyjë punë në përgjithësi. Tek cili popull shquhet që është më populli i cili e njeh orientalistikën dhe përgjithsisht ata që ka të bëjë me Orientin, a ka ndonjë popull më të veçuar edhe gjithmonë përjashtojmë lindjen duke pas parasysh që ata mund të ta kenë edhe më të lehtë, mbase edhe më në dëshirë dhe më në gjend që ta studiojnë, përjashto lindjen, cilët popull mund të konsiderohen që janë më të fokusuar? Do të vëmë kryesisht në dieni se studimet orientale më shumë i studiojnë ata që nuk janë në pjesëmarrësit. Do thotë e kam përmendur që në fillim hyrë në studimet orientale që orientalistika ose studimet orientale si fushë studimi ka nisur nga europianët, do thotë ka qenë nga jo muslimanë, ka qenë nga jo orientalët. Kupton? Do thotë ka qenë një, si për shembull kemi albanologët. Albanologët nuk e studiojnë shqiptarët albanologjinë, por studiojnë i huaj. I huaj e studiojnë gjuhën shqipe, letërsinë shqipe, tradia shqipe, kulturën, adetet tona, dhe i vënë në zbatim në popullin e vet. Do thotë i transmeton këtë dituri në popullin nga ka ardhur, në gjuhën të cilën ka në popullin e vet. Dhe njëjta gjë
që studimet orientale kanë studiuar jo orientale, më qartë, mund të jenë dhe nga Kina që kanë shkuar në botën orientale, për shembull në linjet e mesme. I kemi shqiptarë që kanë shkuar në Turqi, në Iran dhe në botën arabe, për gjuhën arabe të islamit. Kemi europianë që kanë shkuar, kryesisht që përmenda, edhe ende shkojnë. Italianët, gjermanët, britanikët, francezët e tjerë, rusët janë shumë të veçantë. Dhe për të arritur do të përmendja një libër, të cilin e kemi botuar në Tiranë, organizata jonë me titull Orientalizmi, synimet dhe mekanizmat e tij, nga doktor Muhammed Fethullah Ziadi, në të cilin në një nga pikat e librit përmend dhe shkollat e orientalizmit. Ku shkollën gjermane ai e vendos më të mirën dhe më seriozën në çështjen e studimit të orientalizmit edhe sot e kësaj dite. Më qartë, ata konsiderohen si më studimor edhe nga vetë ky, konsiderohen si më studiues dhe më real dhe më të pavarur dhe më asnjanës. Do thotë pa qëllim ekonomizimi, pa qëllime dashakesën ndaj botës orientale muslimane, pa qëllime të këqija ndaj gjuhës arabe, turke ose perse, por për qëllime studimi. Dhe ky përmend zotëria, autori i librit, përmend se ky libër përmend se shkolla gjermane e studimit të orientalizmit është më e sigurta dhe më e sinqerta dhe më e drejta për sa i përket studimin në këtë fushë. Por janë dhe shkolla të tjera. E kam përmendur edhe më herët që ne kemi edhe vetë në botën orientale, kemi studime orientale që studiohen në Turqi. Ke fakultete që japin në orientalistikë si lëndë, si deg, jo si lëndë. Ke pasaj në Liban, deg për studime orientale, ke pasaj në Egjipt, deg për studime orientale. Do të thotë nga vetë vendet muslimane, mos përmendim pasaj edhe troj shqiptarës, që është Kosova dhe Shqipërisë. Kemi edhe në Sarajevo katedrën e orientalistikës, ku mbiles para disa ditësh edhe erdha nga Sarajevo, dhe pata disa takime me profesorat të njohur të orientalistikës në Sarajevo, në degën në katedrën e orientalistikës atje. Dhe për të arritur tek shkollat europiane, siç janë Instituti Oriental i Napolit, që është i njohur prej vitesh për studime orientale. Ka Roma, mos gabojmë, ke Spanja, ke Gjermania, ke Anglia që ka shkolla orientale dhe institutet të veçanta për studimet orientalizmit. Ke shkolla ruse, që ata janë serioz në këto studime. Ke shkollën Çifute, është hebraikja, që vetë Izraeli ka shkollë për studime orientale, ku përfshin në studime gjuhës arabe në mënyrë të mirëfillt. Por për të arritur prapë te pikpamja e autorit të librit Orientalizmi, studimet e mekanizmat e tij, mendoj se shkolla gjermane është ndër më seriozet ende sot kësaj dite, ku unë personalisht në Beirut të Libanit kam vizituar Institutin Oriental, Instituti Oriental i Beirutit, Instituti Oriental Beirut, i cili ka hapur dhe deg në Stamboll, Instituti Oriental Stamboll njihet, dhe ky institut në Beirut dhe në Stamboll kanë kontribute shumë të mëdha dhe serioze dhe janë të financuar nga Ministria e Jashtme e Gjermanisë, e cila dikur ka qenë financuar nga një fondacion, ka nisur nga një individ studiues gjerman, i cili nisi arabishten, nisi turqishten dhe persishten, dhe pastaj hapi institutin në Beirut, ku sot e kësaj dite ata kanë një aktivitet shumë të mirë që përfshin çdo javë nga një seminar mbi çështje të ndryshme të studimeve orientale, mbi botën orientale, mbi librat e tyre, seminare të ndryshme të tjera. Do thotë është nga më serioze për mendimin. Derisa për kësaj dite. Kuptoj. Mirë, nëse dikush do të ketë dëshirën që të niste studimet orientale, a do të rekomandonit që ta bënte në një vend i cili i përket me origjinë Orientit ose
të kaluarës orientale, apo pse jo edhe në universitetet ndryshme botërore, të cilat mund ta kenë të zhvilluar këtë deg në mënyrën më të mirë të mundshme? Personalisht, i nderuar Avni, unë do t'ja këshilloja studiosëve që kam vullnet dhe zell brenda i vlon gjaku, theme në Shqipëri, për këto studime, unë do t'i këshilloja një nga bota dy vende nga bota orientale dhe një nga Europa, ose dy dhe nga Europa. Një do t'ishte Beiruti, nëpërmjet Institutit Oriental Beirut, Beirut i Libanit, i cili pranon dhe bursa për çështje studimeve orientale, do thotë jep bursa për student, nëse dikush kërkon ta bëjë master ose doktoraturën atje, japin dhe bursa të mira për studiues të tillë, qoftë në gjuhën arabe, qoftë në gjuhën angleze ose edhe gjermane. Do të dikush e njeh këto tre gjuhë me sa diun patëm, ata janë të mirë pritur, po mund të jetë dhe i mirë pritur dhe për të qesh për Stambollin. Nuk e di, duhet ta shoh më mirë, po për Beirut jam shumë i sigurt sepse kam ndjekur faqen e tyre. Jam i sigurt që japin bursa për master, magjistraturën dhe doktoraturën për studim dhe postdoktoraturë bides. Kush është interesuar në gjuhën anglisht, në gjuhën arabe të tjerë, dhe do t'i këshilloj atje, por pse jo mund të ishte rasti mirë edhe Katari, që me sa di, me sa kam njohuri, ka dhe një institut ose dek të gjuhës për studimin e orientalistikës, studime. Pastaj nga Europa do të përmendja shkollën gjermane padyshim, por edhe Instituti Oriental i Napolit nuk do të ishte një rrugë e keqe, ku mendoj se një rrugë e gabuar, nuk mendoj se do të ishte, ku mendoj se ka dhënë kontribute shumë të mëdha në gjuhët orientale, edhe mund të jetë mirë edhe për shqiptarë që mund të studiojnë në këto institute të tilla, edhe me bursë patjetër, dhe mund të kenë kontribute të mira, dhe mund të kenë përfitime të mira, që nga ana e bursës, që do të thotë si studios mos vuaj dikush, por edhe në përfitimet të njohurive në mënyrë akademike. Sepse për ta përfunduar, e përmend sërish Europa dhe Europianët i kanë dhënë më shumë, janë më studios prometalisht se sa vetë Orienti, se sa vetë ata që quhen orientalë. Dhe nuk e harroj për shembull një lajm në 2004 që kam dëgjuar në Damas, që nga statistikat e UNESCO-s është fatkeqësi që arabët nuk lexojnë më shumë se 4 minuta në ditë, qoftë gazetë, qoftë libër, qoftë revista të ndryshme. Do thotë kjo është lënë për dëshiruar për mendimin tim që vetë Orienti dhe vetë muslimanët fatkeqësisht kanë rënë në këtë nivel ku është një boshllëk i njohurisë dhe për vetë dëshkrimet e tyre që kanë. Shumë se. Rrjedhimisht nëse konsiderohet as sasi e ulët e leximit, sigurisht do të kishte edhe mungesa të njohurive edhe të përgjithshme, por edhe në fushën të cilën po flasim sonte, vërtet është një dukuri e keqe, por gjithsesi për ta kaluar këtë edhe për të u ndalur tek pyetja e fundit, e cila ka arritur nga një prej dëgjuesve tanë. Thotë mirëmbrëma dhe përshëndetje për juve në studio, po ashtu dhe për ligjeruesin që sonte keni në program. Më intereson të di të gjithë ata që mund të jenë të interesuar, por kanë mungesë njohurish të gjuhëve të cilat i cekët më lart. Përveç nëpërmes YouTube-it që e potencuat, a ka edhe ndonjë metodë që ta mëson cilën do nga këto gjuhët që mund t'i nevojitet për studime,
apo kryesisht mund të jetë metoda më e mirë të cilën ju e cekët më lart? Në fakt, po të pyjë pyesit, nuk përmenda YouTube-in, por mendoj që ka programe të veçanta për mësimin e gjuhëve orientale. Për shembull, unë personalisht kam edhe CD që janë nga institute të ndryshme të bosë arabe ose turke ose Iranit, që kanë CD të veçanta me audio të mësimit të gjuhës arabe, turke dhe perse. Do të thotë nuk është patjetër në YouTube, sepse në YouTube mund të merremi momentalisht me dëgjimin e atyre gjuhëve, por pas 5 minutash mund kalojmë te një film ose te një muzikë që mund na tërhiqë vëmendjen. Prandaj më mirë do të ishte që të fokusohemi nëpërmjet CD-ve ndryshme ose qoftë edhe flesheve, USB-ve, ka ose nëpërmjet edhe të shoqëruarve social medias shoqërore, e cila mua më kanë dërguar miq nga Irani ose nga bota arabe, kanë dërguar audio të mësimit të gjuhës arabe dhe perse për shembull. Do të thotë mund të gjen mënyra ti bën një folder në kompjuter dhe ti gjen ato nëpërmjet përditshmërisë. Do të thotë në mënyrë të përditshme mund të dëgjon. Eksakt. Do të thotë nuk është puna thjesht në YouTube sepse mund të rriqë vëmendje mendoj. Por nëse dikush është interesuar, mund të lejë një email ose një kontakt që mund t'i dërgoj dhe audio të tilla për shembull. Kuptoj. Një dëgjues mbase mund të jetë nga Anglia, të paktën nga numri i telefonit, thotë pse europianët i kanë kushtuar kaq kujdes orientalistikës? Pse i kanë studiuar, sepse nuk e di, na ka dëgjuar në ligjatat e mëhershme, por kam përmendur që në ligjatën e parë para 3 javësh, t'ja bëjmë të ditët e dëgjuesve që emisioni është çdo të hënë, do thotë në fushën studime orientale, por me tema të ndryshme në këtë fushë, dhe e kam përmendur në temën e parë që Orienti ekziston aty ku është. Orienti është ai që Zoti i ka falur dituritë, është Orienti ai që ka qytetrime dhe qytetrime më të njohura në botë, është Orienti aty ku kanë zbritur shumica e profetëve nga Zoti, është Orienti ku kanë zbritur librat hyjnore më së shumti, dhe është ai pelg i Orientit ose lidhës së mesme ku ai ka ekzistuar. Do thotë nuk ka interes një oriental sepse jeton me atë qytetrim. Kupton? Qoftë nga ana e gjuhëve, qoftë nga ana e fesë, qoftë e besimit, qoftë musliman, ishte dhe brend që futet, qoftë nga ana e artit dhe kulturës, arkitekturës e tjerë, historisë. Dhe ku t'i intereson? Intereson një populli i cili nuk ka qenë pjesë atë populli. Neve kemi qenë në shtetin Osman, por nuk kemi në shtetin Osman tani. Atë çfarë duhet bëjnë? Europianët çfarë duhet bëjnë? E përmenda në fillim të para 3 javësh në pjesën e parë, që studimet orientale kanë nisur prej europianëve që në kohën e Andaluzisë, Spanjës së sotme. Do thotë prej asaj kohe nisën ato studime mbi muslimanët, mbi botën orientale, mbi Kuranin, mbi thëniet e profetit, mbi njohjen e profetit, mbi njohjen dhe kulturën e arabëve, e tjera, më pas të osmanëve dhe të persianëve e tjera. Do thotë atyre u intereson sepse nuk ishin pjesë atij të rajonit të botës. Kjo ka qenë kryesore. Prandaj edhe shqiptarët mendojnë që duke mos qenë pjesë atij të rajonit, duke qenë me kulturë ndryshme, me gjuhë të ndryshme, nga ata mendojnë që neve duhet të jemi ata që duhet të studojmë. Sepse duhet të them, unë duhet njoh gjuhën time dhe lehtësinë time duke jetuar këtu dhe jetoj me këtë kulturë. Një huaj, qoftë perëndimor, qoftë lindor, duke mos ta njohur, ai do të vijë dhe do konsiderohet pastaj albanolog. E njëjta gjë mendohet dhe për neve, qoftë shqiptarë, qoftë europianë, që i studiojmë sepse
është një fushë studime. Dhe e kam përmendur për të mos u ngatruar, e kam përmendur të shak dëgjuesit po e them Avni. E kam përmendur edhe më herë që dia është quajtur dega orientalistik ose studimet orientale, ndërsa sot janë ndarë në dy grupe, në kohët moderne flas, në perëndim kryesisht, po unë ende jam i dashuruar të them thojza me termin orientalizëm, në perëndim i kanë ndarë në dy grupe ku i kanë quajtur studime mbi lindjen e mesme, lindjen muslimane, arabe, turke dhe iraniane, dhe studime mbi lindjen e largët, ku përfshin Azinë e Largët, siç është Kina, Japonia, India, Malezia, Tajvani, Vietnami etj. Do thotë, neve si shqiptarë, çfarë na intereson më shumë? Na intereson bota orientale islame, sepse na lidhen shumë gjëra, qoftë feja, qoftë kultura etj. Do thotë, europianët perëndimor, duke ecur me studime dhe me shkencë, duke ecur me rregull në studimin e shkencës, ata kanë arritur në studime të ndryshme për të ndarë këto studime orientale të një rruge, por me dy te. Studime orientale të orientit islam, të linjës së mesme, dhe studime të linjës së largët. Mirë, po i njëjti dëgjues që bëri pyetjen paraprake, po bën edhe një pyetje të dytë e cila vjen kështu. Thotë, cili është programi më i mirë për përvetësimin e gjuhës arabe? Ka shumë, unë kam pasur një program nga Jordania në CD, por me nuk kujtohet, por janë të shumta dhe nëse është e mundur për dëgjuesin, mund t'ja prezantoj, më fal, kërkoj falje për momentin, sepse nuk isha përgatitur për të. Por mund të dërgoj në koment, mund të shkruaj pas ose sot ose nesër, mund të shkruaj ose emra programesh ose linke të dërgoj në koment të emisionit që të jetë Facebook. Mund të dërgoj linke i cili dëgjuesi mund të dëgjojë dhe mund të shohë drejt për drejt dhe mund të shkarkoj dhe programe nga gjuha arabe në audio, base mund të ketë dhe video, dhe mund të shkarkoj dhe mund të ketë në laptop ose në kompjuter, ose qoftë në telefon dhe mund të shfrytëzoj për mënyrë përditshme studimet. Kuptoj. Mirë, me siguri pra dëgjuesi do të jetë në interesim e sipër, do të gjatë ditëve në vazhdim, do të jetë në koment, në live-in e emisionit, do të që jemi tani, por ajo video ngelet dhe aty do të jenë të prezantuar edhe linket. Ne gradualisht ambasapi po vim edhe tek përfundimi i këtij programi për sonte, nëse mendoni që ka ngelur diçka pa u thënë, ne me kënaqësi do ta vazhdojmë, nëse jo do të shkojmë drejt mbylljes. Mendoj se për momentin nuk kam. Kuptoj, sigurisht, patjetër. Mirë, atëherë nga ana ime dhe nga mbar stafi radios dhe ju si pjesë e stafit, por e ndjem patjetër të një detyrim moral, po them që t'ju falenderojmë për kontributin tuaj gjatë këtyre javëve dhe që do ta bëni edhe në javët e vazhdim. Të gjithë dëgjuesve patjetër të informojmë që pikërisht mbi këto tema për orientalistikën dhe mbi orientalistikën do të diskutojmë çdo të hënë me Magjister Ermal Bega e ne do të ritakohemi patjetër të hënën sërish me një temë tjetër të cilën do ta diskutojmë bashkë me Ermalin dhe juve dëgjues ju presim e ne sigurisht përveç që do të shpresojmë që do ta kemi shëndetin deri të hënën tjetër që do të dëgjojmë bashkë, juve patjetër t'ju dëshiroj një javë të mbarë edhe një pushim të mbarë deri në emisionin tjetër. Faleminderit shumë. Faleminderit, kënaqësi e madhe. Të nderuar miq, dëgjues të dashur të radios së Dituria Islame, kemi qenë në transmetim të drejtë për drejtë në radio dituriaislame.com dhe jemi shoqëruar sonte në program me Magjister Ermal Bega e sonte bashk kemi qenë në trajtim të temës kontributi i shqiptarëve në studime
orientale. Kjo temë është diskutuar sonte dhe ky program u realizua drejt për së drejti nga studio në Prishtinë e radios së Dituria Islame. Në mikrofon isha unë Avni Lugiqi gjatë këtyre minutave në bashkë drejtim sigurisht me Magjistër Ermal Bega. Në këtu do të t'i vim fund këtij transmetimi duke ju mirëpritur patjetër edhe në programet e ardhshme. Nesër mbrëma dhe tutje do të vazhdojmë çdo mbrëmje nga ora 21 kryesisht për jashtë të martave që do të jemi diku nga ora 19:30 gjithmonë në transmetimet e drejtë për drejtë. Patjetër në mbrëmje gjithmonë na gjeni drejt për së drejti. E çka na ngele tjetër përveç se t'ju përshëndes përsemërsisht, ju dëshiroj një mbrëmje të mirë e një gjumë të ëmbël gjithatë që të flen. Nesër një ditë të mbarë të suksesshme e deri në takimin ton tjetër, mbesni në mëshirën e Zotit. Natën e mirë.